Përshëndetje të nderuar të rishikues të Drita Televizion, do të jemi së bashku në këtë edicion informativ ju njohim me zhvillimet e ditës. Projekti për të ndërtuar kullën e rallës në Tiranë prapa teatrit të operës dhe baletit sipas kryeministrit Edi Rama po përdoret si kaos politike nga opozita. Në një koment të gjatë në Facebook ku përgjigj për akuzat e hedhura gjatë ditëve të fundit, Rama tha se opozitarët po hedhin bal ndaj çdo investimi të mundshëm për të sulmuar qeverinë. Pas reagimeve të shumta në rrjetet e opozitës e lidhur me ndërtimin e kullës në qendër të Tiranës këtë të premte, nëpërmjet një postimi në rrjetin social Facebook, reagoi kryeministri Edi Rama, shefi i qeverisë, kujton konkursin që u zhvillua një vit më parë, ku një juri ndërkombëtare me arkitekt dhe ekspert të mirë njohur nga Europa zgjodhi mes 5 studiove të huaja projektin e studios daneze Zebra për kullën që sot sipas tij është vendosur si një hu i sapo gjetur në rrugë për mullarin e ri të baltës politike mediatike. Projekti fitues nuk pati asnjë kontestim për të mbajtur shënim dhe u pasqyrua pëlqyeshëm, jo vetëm shumë çuditërisht në mediat tona, por edhe as pak çuditërisht në disa media të specializuara ndërkombëtare për zhvillimet më të reja arkitektonike në përbot. Rama vijon më tej duke shkruar se kompania zhvilluese nga inxhinieri këtë botës me eksperiencë 75 vjeçare, me 18.000 inxhinier, dizajner, ekspert, këshilltar me aktivitet në 120 vende të botës, pagoi taksën rreth 4 milion euro në bashkinë e Tiranës dhe në marrëveshje me pronarët e tokës rrethoi trualin për të ngritur kantierin e ndërtimit. Fillimisht një grup që endet nëpër Tiranë me misionin e shpëtimit të Shqipërisë nga murtaja kapitaliste u mbloll tek rrethimi i kantierit për të vënë kujën e tij karakteristike të kundërshtisqore, duke hedhur pjesën e vet të baltës rreth hurit të mullarit të ri, ku shumë shpejt nxituan të turren plot nga të zakonshmit e këtyre rasteve, ca të pagjum nga drejtësia e re që po u rrethon trojet e xanuna të jetës të tyre publike pat dhe Edin Eiman, ca të vrevosur nga dështimet e një pasnjëshme të revolucioneve të lundshme që i plakën kanal në kanal e portal më portal, po serdhën kur, ca me vul, ca pa vul, e ca me vul as vul, mes të cilve edhe ndonjë derdemen, i sa po zgjuar me bluzën e jeshilosur nga djersa e gjumit të stërgjat, ama me flokët pik, njësoj si në qastin kur u zhduk në një organin e hyrjes së verës së shkuar, plus ndonjë pinjoll i përculluar, si të ngjill endi pas buluar në nën tokat e xanuna, po edhe ndonjë tjetër akoma pa lidhje fare me këta, që u tur projekti të kullës si të ishte harte vjetër romake që të çonte zbulimin një thesari, krijuar këtë herë nga një konspiracion i madh financiar me prapavi konsensuale politike, i cili orkestrohet nga kush tjetër, përveç se nga unë dora vet, që i hell kockat kundërshtarve nga frika se mos kafshojnë me gojën e tyre të mosozotshme, ku thuajse s'ka mbetur asnjë dhëmb. Rama përmend akuzat që u bën për kullën e cila u krahasua me djegsat famkëqi apo paditjen e saj në SPAK, duke detyruar organin më të fuqishëm të akuzës në vend që të merret dhe me letrën e fundit anonime, ndërkohë që i ka duar të zëna seriozisht me patate gjithnjë më të nxehtë të korrupsionit dhe krimit të organizuar. Kryeministri sqaron dhe arsyen pse e bëri këtë postim kaq të gjatë. Ai shkruan se hadhi i tij është se si të nxjerr maksimumin e fuqisë rrezatuese dhe tërhiqse për Tiranën, duke realizuar një tjetër kull ikonike të cilën nuk e financon e as e ndërton shteti, por e mundson marrëveshja krejt private mes pronave, investitorëve, arkitektëve, inxhinierëve, ku autoriteti shtetëror ka jo vetëm detyrën që t'i hapë rrugë zhvillimit legjitim të një prone private, por edhe të drejtën të kërkojë nga zhvilluesit e cilësisë më të lartë të mundshme arkitektonike, inxhinierike. Shqipëria sot është bërë lajm i mirë për shumë kënd befasues i një destinacioni të ri në mesdheun e peshqeve më të mëdhej të turizmit botror. Ndaj, as Tirana e as Shqipëria nuk kanë kohë për të humbur. Në postscriptum Rama shkruan, mbase kush e di, ndonjëri ngrihet e thotë s'kemi gjë me kullat, po me këtë e atë që themi, thuhet, than, thon, thomi, thumi, si fshihen pas saj. Prandaj, po e përsëri se ky shkrim u bë për hadhin e autorit, që për të tërë arsyet e thëna më lart, e dëshiron megjithsej ndërtimin e kullës së re të askujt tjetër. Kreu i Partisë Demokratike Lulzim Basha ka reaguar pas qëndrimit të kryeministrit Edi Rama për ndërtimin e kullës mali Tiranës. Basha shkruan se sa më shumë zgjatet lista e bashkëpunëtorëve të tij të ngushtë që janë në burg, arati apo nën hetim për shkak të mrekullisë me të cilën është mbrojtur qeverisja e tij, aq dhe më të gjata bëhen hartimet e Ramës.
Lulzim Basha sfidoni Edi Ramën me miratimin e vettingut në politik. Në një replikë me kryeministrin për ndërtimin e kullës 65-kaçe në Lulishte pas Pallatit të Kulturës, kryetari i Partisë Demokratike theksoi se vetëm ky proces e ndan të vërtetën nga Balta. Sa më shumë zgjatet lista e bashkëpunëtorëve të tij të ngushtë që janë në burg, Arati, apo në hetim për shkak të makuterisë me të cilën është mbrojtur qeveria e tij, aq më të gjata bëhen hartimet e Ramës, por atë që nuk e thot dot me pak fjalë, nuk ka shans ta mbulojë me fjalë shumë e përlum, me që mali korrupsion në qendër të Tiranës i duket si një mullar balte, ka një zgjidhje shumë të thjeshtë për të ndarë të vërtetën nga Balta, vetting në politikë. Por majoranca sipas Lulzim Bashës ka frikë nga e shkuara e saj, ndaj pengon propozimin që edhe politikanët i nënshtrohen vettingut si në sistemin e drejtësisë. Propozimi i Partisë Demokratike është në parlament, mjafton vullneti politik për të miratuar. Me këtë rast u kursejm qytetarëve antrallat e një pasnjëshme të cirkut 33 vjeçar, pas të cilave fshihet frika nga e shkuara e atyre që ndon se kërkojnë në votën për të shërbyer njerëzve, si kanë shërbyer vetëm interesave personale dhe klientelës oligarkike. Vettingu në politik, zgjedhje me lista të hapura dhe kufizimi i mandatit të kryeministrit janë disa nga pikat e rikthimit të Lulzim Bashës në politikën aktive pas një viti dorëheqje nga Partia Demokratike. Ish kryeministri Sali Berisha deklaroi se po bëhen përpjekje për të mbyllur hetimet për aferën incineratorëve që i quajti qesharake dhe të rrezikshme. Berisha në një konferencë për mediat shtoi se Rama është në mënyrë më të padiskutueshme ligjërisht e penalisht përgjegjësi kryesor i kësaj afere. Sali Berisha nuk i ndaj denoncimeve lidhur me aferën e inceneratorve. Gjatë konferencës së përjafshme me gazetarët, ish kryeministri rënditi disa pika që sipas tij faktojnë që kryeministri është përgjegjës kryesor të asaj që cilësohet vjedhja e shekullit. Ai në kundërshtim flagrant me ligjin sapo erdhin në pushtet për t'i hapur rrugën aferës së vjedhjes së shekullit, firmosi shpalljen emergjencë kombëtare mjedisore për fshirjen buxhetin afatmesëm të financimit të djegësit të Elbasanit, me cilin është vendosur financimi i kontratës antiligjore të firmosur me negociatat mbyllura të ndaluara me ligjë. Për firmosën e këtij vendimi, në një kohë rekord prej 12 orësh janë firmosur 9 akte me 17 firma. Dhënien e bonusit prej 8 pikësh nuk ka ndërhyrë, por përkundrazi ka bërë avokatin e vendosur të vjedhjes së shekullit, sepse është vetë sipërmarrës kryesor i djegësve. Berisha nuk ursiu dhe akuzat që qeveria po fshe Mirel Mërtirin dhe po pregatit që ta fshe në Zimbabve, ndërsa Zotu si pas ti ndodhet në Vlorë. Mirel Mërtiri, që ndodhet në Vjenë dhe ka kërkuar azil politik, ka kaluar gjykatën në shkallën e parë të Vjenës dhe gjykata e shkallës parë ja ka refuzuar azilin politik Mirel Mërtirit. Atje ku janë një pjesë e mirë e parave në Zimbabve. Klodian Zoto rezatohet, bronzohet mirë e bukur në Vlorë. Kjo është vetura e me targa, mundësisht ai kapi targat, me cilën shëtit Klodian Zoto dhe kjo veturë kujtësht të një ju. Kjo është e Integrated Energy, që tani e ka agjensia shtetërore e mbikëqyrje së djegësit të Tiranës. Sa i përket akuzave se po mbron Arben Ahmetaj, Berisha tha se ish zëvendëskuri ministri e ka denoncuar më herët, por shtoi se inceneratorët nuk janë vepër vetëm e ti. Ti arrestosh edhe dy ish partnerët dhe, më fal, ish gruën, ish bashkëshortët dhe partnerët për ta paraqitur se ky ishte biznesi familjar i Ahmetajve dhe këta ishin duar jashtë, kjo nuk mund të pranohet. Për ballë gazetarëve, Berisha tha se do të ketë kandidat në zgjedhje për kryetar bashkie në Kukës, ndërsa në legjislaturën e parlamentit, dy grupimet e së djathtës do të jenë të ndara. Prej afro 3 muajsh pas të arrestimit të kryebashkiakut të Himarës Fredi Beleri, pala greke ende vion të jetë angazhuar për betimin e tij në bashkinë e Himarës. Deputeti grek ardhur në Tiranë u takua në ambientet e parërbugimit në qendrën spitalore të burgjeve të Tiranës.
Ndërkohë që Fredi Beliri prej 3 muaj shëndodhet në qeli e akuzuar për blerje votash në zgjedhjet e 14 majt, politika greke vion të qërtoj palën shqiptare, duke konsideruar arrestimin e tij si antiligjor. Të të premte, kryetari i zgjedhur i bashkisë Marës Beliri u vizitua në ambientet e spitalit të Burgut nga deputeti i Partisë Demokracia e Re, Angelos Sirigos. Pas takimit këy fundit, në një deklaratë për mediat, tha se mbajtja e Belirit në qeli është e qëllimshme për të vonuar betimin e tij si kryebashkiak. Ky është rasti vetëm nga 31 raste të tjera, ai ka qenë i burgosur, edhe pse presupozimi i pafajësisë nuk është marrë në konsiderat, përse qeveria shqiptare nuk respekton të drejtat civile dhe nuk e lejon atë të bëj betimin si kryetar bashkie. Nëse ky është rasti, ligji do të kishte thënë, nëse një person ka kryer krim, nuk mund të bëj betimin, por ligji nuk e thot një gjë të tillë. Pra, shkelje të drejtave civile. Ndër të tjera, deputeti grek paralajmëroi se çështja Beliri do dëmtojë marrëdhëniet mes dy vendeve, ndërkohë sipas tij hapi tjetër të rjathin e zyrtare kundër Shqipërisë do të jetë në Bashkimin Evropian. Kjo është një çështje shumë e madhe për ne. Kjo s'ka të bëjë me burgosin e tij. Kjo çështje është marrë në konsiderat nga Bashkimi Evropian dhe mund të bëhet një pengesë kryesor për procesin e integrimit të Shqipërisë që parashikohet të nisë shpejti. Ditën e hënë pritet që në qytetin e Hyrmarrës të ketë protesta pro lirimit të Fredi Belerit, ku pritet të marrin pjesë edhe politikan grek. Beleri u arrestua 2 ditë para zgjedhjeve vendore të 14 majit, ndërkohë deri më tani i ka humbur të gjitha betejat me drejtësinë për liruar edhe më pas për të betuar si kryebashkiak i Himarës. Ecim me tema të tjera informacione. 21 vjeçari Hamit Senka u nis paraditën e së premtes bashkë me shokët e tij për të peshkuar në kanalin e Pojanit, por pa mundur të kthehet më në shtëpi. 21 vjeçari ishte banues në Roskovec, ka qenë duke peshkuar në momentin që ka rëshqitur duke u mbytur në kanal. Kanë qënë vetë shokët e ti, të cilët ka njoftuar për shtukjen e 21 vjeçarit. Në vendngjarje, policia mbërriti me një gomone dhe pak më vonë dhe polumbarët nisën kërkimet e pandërprerë, ku po rreth 2 orë u bë mundur gjetja dhe nxjerrja nga uji i trupit të pajet të të riut. 10 vrarë, 6 plagosur dhe 3 atentate të organizuara. Këto janë disa prej krimeve që rëndojnë prej 20 akuzuar dhe nga spak të grupit Dumani. Dosja tashmë ka shkuar në gjykat së bashku me të dhënat për vënje Tritoli, grabitje me dhunë dhe korrupsion të oficerët të policisë gjyqësore. Ngjarje të rënda janë pranuar dhe prej vetë kokës së grupit, i cili në dëshmi ka zbardhur ngjarje që nisin që nga viti 2021. Prokuria e posaçme dërgon në GJKO dosjen për Nureddin Dumanin dhe 19 personat e arrestuar në kuadër të operacionit Plumbi i Art. Prokuria ka mbyllur hetimet për dosjen e vrasjes së quajtur ndryshe procedimi i grupit të Nureddin Dumanit. Dumani zbardhi më shumë se 12 ngjarje kriminale, duke nisur nga ekzekutimet mafioze, urdhrat për vrasje, e duke zbuluar pagesat qindra mijëra euro për eliminimin e personave të ndryshëm. Në total, SPA ka rënditur 10 vrasje që nisin prej vitit 2012, ku rreth orës 18 në lagjë numër 3 në Durrës, tek hyrja e restorantit Genova, u ekzekutua shtetasi Elvis Dejdaj, ndaj të cilit në ato kohë u qëllua me 8 plumba. Lista e gjatë e vrasësve me pagesë mbyllet me Bujar Çelën, që u ekzekutua me 17 shtator 2020, ndaj tij u qëllua rreth orës 05:40 në afërsitë rreth rrotullimit të Bradasheshit. Shkaku bë konflikti palëve pas grabitjes së Rinasit, pasi viktima ishte vëllai i njëri prej autorëve të vjedhjes së parave të bankës, teksa po niseshin me avion. Ndaj grupit rëndojnë akuza edhe për 6 tentativa vrasjesh. Lista në këtë rast nis me sulmin ndaj Filip Gjeloshajt me datë 5 shkurt të vitit 2011 rreth orës 22. Në ato kohë Gjelosha i shpëtoi mrekullisht sulmet, ndërsa mbeti plagosur në krah. Objektivi që është i shpëtuan shënjestrës sipas dosjes së spakut mbyllen me sulmin ndaj Lulzim Mashës mëngjesin e 18 janarit në vitin 2022 rreth orës 9:40 në rrugën Hishmet Buzi, pranë liçenit artificial. Në këtë rast shënjestra i shpëtoi plumbit që u qëllua në drejtim të makinës që ai drejtoi. Aktiviteti kriminal rëndit 2 raste të vendosjes së tritolit nga grupi i vënë në akuzë, shpërthimi në banesën e Mustafa Subashit dhe Talo Çelës i faturojnë 20 akuzuarve. Po ashtu, në 3 sulme me armë që kanë sjellë viktima, ata kanë krijuar kushte për personat të tjerë që kanë realizuar ekzekutimit. Edhe grabitjet nuk përjashtohen nga veprimet e tyre. Janë 5 raste të zbuluara dhe të pranuara në dëshmitë e shtrira në Elbasan, Shijak, Vore, Berat. Një tjetër akuzë është edhe korrupsionit për OPGL-n Leonard Pelushi, si dhe dhuna në familje. Në njoftimin e bërë për dërgimin e çështjes në gjykat, prokurorët shprehen se hetimet vijojnë në ngarkim të bashkëpunëtorëve të tjerë.
Të shtëna marmë zjarë janë regjistruar të premte në lagjen Skënderbeg në Shkodër, ku përpasoj është plagosur një 47 vjeçar. I plagosur, i cili ndodhe në një lokal në momentin e ngjarjes, mori një plum në shpatu dhe i gjakosur shkoi në spitalin rajonal të Shkodrës. Një person ka mbërritur këtë të premte në spitalin e Shkodrës i plagosur. Nga burimet mësohet se plagosja ka ndodhur në një lokal në lagjen Skënderbeg. Ngjarja dyshohet se ka ndodhur për motive banale, kundaj të plagosurit të shqyrtuar disa herë me pistolet. Ai është larguar vetë në këmbë drejt spitalit rajonal të Shkodrës, që është vetëm pak metër larg ku ndodhi ngjarja, ku ndërkaq mësohet se i plagosuri është jashtë rrezikut për jetën. Kanë qenë bluzat e bardha ata që kanë njoftuar policinë për rastin, ndërsa ende nuk ka informacion mbi rrethanat e ngjarjes. Aktualisht po hetohet mbi shkaqe dhe rrethana të kësaj ngjarje. Deri tani plagosuri vet nuk ka treguar asgjë mbi dinamikën se çfarë dhe si ka ndodhur. Grupi hetimor vijon veprimet për sqarimin e rrethanave të kësaj ngjarje, si dhe identifikimin dhe arrestimin e autorëve. I maskuar dhe i armatosur hyri gjatë natës në një market për të vjedhur parat në kasë, arrestohet në flagrancë brenda marketit 20 vjeçari. Grabici, identifikuar si Christian Prenga, u arestua në flagrancë brenda marketit ku tentoi të vidhte parat. Gjithashtu në cilësinë e provës materiale u sekuestrua arma zjarri, pistolet me të cilën 20 vjeçari kanosi për të kryer vjedhjen. Një ngjarje e paprecedent ka ndodhur mbrëmjen e së intes në një market në Durrës, ku një 20 vjeçar ka hyrë maskuar dhe armatosur për të grabitur kasën. Ngjarja ka ndodhur rreth orës 21:50 të mbrëmjes së djeshme, teksa marketi ishte ende hapur në shërbim të qytetarëve. Christian Prenga hyri me armë në dorë duke kërcënuar në mënyrë që të merrte paratë e kasës. Sikurse duket, ai përleshet me pronarin duke e shtyrë disa herë dhe më pas i drejton armën. Sa kaq, me të marrë njoftimin për grabitjen, policia ka mbërritur në vend ngjarje dhe ka bërë të mundur arrestimin në flagrancë të 20 vjeçarit, i cili nuk ishte kryer ende vjedhjen. Mësohet se i riu banonte në po të njëjtën lagje ku ndodhi edhe marketi, të cilën tentoi ta grabiste. Gjithashtu në cilësinë e provës materiale u sekuestrua arma e zjarrit, pistolet në të cilën kanosi 20 vjeçari për të kryer vjedhjen. Materialet procedurale i kaluan prokurorisë pranë gjykatës së shkallës së parë të juridiksionit përgjithshëm Durrës për veprimet më tejshme. Zbardhe dosja që prokuroria ka dërguar në gjykatën e Vlorës për vlerësimin e masës së sigurisë për Rej Metën, i cili me goditje me grushte duke shkaktuar vdekjen ndërtuesit Armando Meshau. Gjithçka nisi për një kontratë në shkruar për gjetjen e një trualli në fshat në Radhim, ku do të ndërtonte Armando Meshau, ndërkohë që Meta do të shpërblehej me 60 metër katror apartament. Gjykata la në burg Rej Metën 33 vjeçarin që qelloi me grushte për vdekjen ndërtuesin Armando Meshau pas një debati në një kancelari në Vlorë. Prokuroria kërkoi arrest në burg në akuzën vrasje nga pakujdesia, pavarësisht pretendimeve të avokatit se i riu qelloi për vetëmbrojtje. Në dëshminë dhënë nga administratori i kancelarisë mësohet se Rej Meta i është drejtuar Armandos me fjalët: "Unë të kam paguar për shërbimin dhe dua dokumentin." Ndërkohë Armando i është përgjigjur: "Jo me mua këto muhabete." Debati ka vijuar dhe Rej Meta i është përgjigjur: "Fol pak më qet me mua, se ka dhe njerëz të tjerë përreth që nuk na njohin." Ndërsa Armando është çuar në këmbë duke i thënë: "Seriozisht e keti?" Pas këtyre fjalëve të shkëmbyera, viktima godet Metën dhe më pas ai i kthehet duke i gjuajtur disa herë me grushta. Viktima është rrëzuar në tokë ndërsa autori është larguar me shpejtësi në drejtim të gjykatës së Vlorës. Shkaki i ngjarjes së rëndë, u bë debati për një apartament 60 metra katror në Radhim, por që prej kontratës së nënshkruar në vitin 2020, Rimata thotë se nuk ka marrë pjesën e tij dhe për një periudhë prej 7-8 muajsh Meshau nuk i hapte telefonin deri në momentin ku ata u takuan në kancelari. 33 vjeçari e goditi ndërtuesin më shumë se 7 herë me grushte, duke e lënë të vdekur. Në kuadër të 12 gushtit ditës ndërkombëtare të rinisë në kineteatrin Aleksandër Mojsiu në Kavaj u zhvillua ekspozita Kavaja Blitz me fotografi të cilat ishin realizuar nga të rinjt me qëllim promovimin e vlerave kulturore të Kavajës. Ky projekt u financua nga Bashkimi Evropian dhe implementua nga UNOPS në bashkëpunim me Ministrinë e Kulturës në Bashkinë Kavaj.
Në kuadër të 12 gushtit, ditës ndërkombëtare të rinisë në kinoteatrin Aleksandër Mojsiu Kavaj, u zhvillua ekspozita Kavaja Blitz, me fotografi të cilat ishin realizuar nga të rinjtë, me qëllim promovimin e vlerave kulturore të Kavajës dhe kontributin në shndrimin e saj si një destinacion të rreqës për turistët vendas dhe të huaj, qendra shqiptare për zhvillimin e familjes në kuadër të thirrjes së dytë të projektit Recraft the Past, Build Up the Future 2 në bashkëpunim me Ministrinë e Kulturës, po zbaton projektin PromoCult Development of Culture and Tourism of Kavaja Municipality në bashkinë Kavaj. Ky projekt u financua nga Bashkimi Evropian dhe u implementua nga UNOPS. Ndërkohë, menaxhere e projektit Ina Lushkja bëri të ditur se ky aktivitet nxit interesin e të rinjve për të qenë aktiv dhe transmeton trashëgimim kulturore të qytetit të Kavajës. Zgjodhëm ta bënim në afërsi të ditës së 12 gushtit, e cila është dita ndërkombëtare e rinisë, pikërisht sepse ishin të rinj, të cilët së bashku me idetë e tyre arritën të fotografonin sitet kulturore të trashëgimisë kulturore që disponon qyteti i Kavajës. Është një projekt mjaft i bukur për qytetin, i cili nxit edhe interesin e të rinjve për të qenë sa më aktiv edhe patjetër për të transmetuar trashëgimin kulturor që ka qyteti i Kavajës. Ndërkohë, paraprakisht në rrjetet sociale ishte zhvilluar një konkurs për të përzgjedhur foton më të bukur të realizuar nga të rinjtë, ku fitues ishte Halil Bagosi, ku në një intervistë për Drita Televizion tha: Kulla e Sahatit e Kavajës, që ka 200 vite që është ndërtuar, për mendimin tim është një nga më ikoniket. Kur çdo person futet në Kavaj, shikimi i tij shkon drejt te kulla dhe prandaj dhe unë vendosa që ta ekspozoja dhe në të rrethuar nga palma që simbolizon faktin që ky qytet është një qytet bregdetar. Pesë persona janë arrestuar në Zubim Potok pasi dyshohen se kanë gjuajtur me armë zjarri ndaj zyrtarëve policor. Zëvendës drejtori i policisë së Mitrovicës së Veriut Veton Elshani tha se rasti ka ndodhur pasi policia ka hasur disa vetura të cilat besohej se kontrabandonin madhra. Ai tregoi se gjatë tentimit për të ndaluar ka pasur shkëmbim me armë zjarri, por nuk ka të plagosur. Ndërkohë hetimet rajonale po merren me rastin, i cili cilësohet sulm ndaj personave zyrtar, posedim narkotikësh dhe kontrabandim me madhra. Tani ju ftoj të ndiqni parashikimin e motit. Shqiptar për ditën e shtunë parashikohet të përshkohet nga një moti qëndrueshëm me kthjellime, vranësira kalimtare dhe me diell. Sipas parashikimeve, temperatura minimale do të jetë 10 gradë Celsius, ndërsa temperatura maksimale parashikohet të jetë 33 gradë Celsius. Era do të frymë me një shpejtësi mesatare, 1 deri në 8 metër për sekond në drejtimin veriperëndimor, çka do të bëjë që të krijohen dallgëzime deri në 4 ballë. Ndërsa temperaturat minimale dhe maksimale në disa qytete kryesore të Shqipërisë do të jenë si vijojnë: Shkodër 19 deri 32 gradë Celsius, Kukës 10 deri 21 gradë Celsius, Peshkopi 16 deri 25 gradë Celsius, Tiranë 20 deri 32 gradë Celsius, Durrës 22 deri 28 gradë Celsius, Kavaj 23 deri 28 gradë Celsius, Elbasan 20 deri 33 gradë Celsius, Berat 19 deri 31 gradë Celsius, Korçë 15 deri 23 gradë Celsius, Vlorë 22 deri 28 gradë Celsius, Gjirokastër 19 deri 27 gradë Celsius, Sarandë 20 deri 26 gradë Celsius. Drejtori i Kosovës për ditën e shtunë parashikohet të përshkohet nga një moti qëndrueshëm me kthjellime, vranësira kalimtare dhe me diell. Sipas parashikimeve, temperatura minimale do të jetë 12 gradë Celsius, ndërsa temperatura maksimale parashikohet të jetë 25 gradë Celsius. Era do të flyë në drejtimin juglindor me një shpejtësi mesatare, 1 deri në 4 metër për sekond, ndërsa temperaturat minimale dhe maksimale në disa qytete kryesore të Kosovës do të jenë si vijojnë: Mitrovicë 14 deri 24 gradë Celsius, Podujevë 14 deri 22 gradë Celsius, Skënderaj 14 deri 24 gradë Celsius, Pejë 13 deri 23 gradë Celsius,
Prishtinë 14 deri në 24 gradë Celsius, Gjakov 15 deri në 25 gradë Celsius, Malishev 13 deri në 24 gradë Celsius, Gjilan 12 deri në 23 gradë Celsius, Ferizaj 15 deri në 24 gradë Celsius, Kaçanik 15 deri në 23 gradë Celsius, Prizren 16 deri në 23 gradë Celsius. Të nderuar teleshikues, Drita Televizion, kjo ishte gjithçka e përgatitur në këtë edicion informativ. Bashkë takohemi në edicionin tjetër, deri atëherë mirë takofshëm.